Tash për mos me thonë që shko shif në qa kom fol për nominimet dy herët e fundit, po ju thom kështu. Egli Tako Shtihajkës i duhen ma shumë se 9000 dit për me mujt mi bo strategji këtina që ju e quni budall e Olsa Muhameti të rehabilituar, i cilit i duhen 9 sekonda me kuptu strategjinë e lodhur nga një prej storive ma të turpshme që ka mujt një herë me prodhu Egli Tako, 9 sekonda i duhen. Jo që e quni këto të pa shkolle, budalle, nuk dine, laba, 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 ja kush o kë, 9 sekonda, ja merr vesh kush është Egli Tako. Tani, çka dëni me thonë për 9 sekonda prej se ka nis Bigu, prej ashtu e, Rozanën në klip të parë, deri tash veç Gjesti, prej se ka nis Prime. Nëse edhe prej se ka nis Bigu, se Bigu ja ka nis veç kur ka hin Gjesti.